نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فندشم ستار فلمرين لتكون الله سبحانه وتعالى مشير على طول في بيغابير دون محمد صلى الله عليه وسلم بشوف جديدة في تجيه مسلمات Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yedi kişi duke bon dua tek Allah subhanu ta'ala për ümmetin e ti. Dhe sigur është e ditshme e njohër se Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem është dërgua rahmeten lil alamin me shirë për kretë njërzimin. Dhe fitur nga të të cilët e pasur Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Arashimi Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka qenë mu asqenuar njërzë në rrugën e drejtë dhe ma tërhejt dhe rejtjen nga rruga cila qënë zjarë me gjehenimit. Dhe këtë punë për nga mërë e sëllëm dhe rësëllëm e kakurje me sukses, ashtu si që për në më Allah subhanu ta'ala. Sa ka qenë këtë dy njohë, përse ditë në kja mërëtit i vetëmi prej njerëzme, e i vetëmi prej përgambarme, i vetëmi prej kryesave, që ka më ndërmjecuë të Allah subhanu ta'ala për me shkëtuë e muslimanët, është Muhammedi sëllëm dhe rësëllëm. وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فيعمل صلى الله عليه وسلم يدين نشد كيوت الله سبحانه وتعالى شد أشتري كتير ميتة أتلس أشتري كتير يوم ذاتي بوي بربنا وجلت. ألوك الله سبحانه وتعالى شد فرصة المسلمين في فجتيرة أتوا بوي تدوش المسلمين بإبادتي من الله سبحانه وتعالى أتيامري أتلس ألوك الله سبحانه وتعالى. Pas kësaj duaje, Allah subhanu ta'la i zbriti disa ajete dhe mas i zbriti të ajete dhe tapë nga mejë sënë më në sëndë. Dhe përkët Allah subhanu ta'la i ka zbriti 10 ajete në surët të mu'minun, surja e musliman, në surja e mësindorve, ka kina atë të cilëtë e mësindor musliman, dhe për nga mejë sënë më në sëndë në kushi praktikon që të ajete ka me i në gjennet. Ato ajete janë, dhe Allah subhanu ta'la ka të afleh al mu'minun, kanë shkëtuar muslimanët. Elëdhina hum an salatihim khashi'un, ata të cilët namazin e falin rregullisht, edhe sipas rregullave të cilat i ka namazin. Elëdhina hum an lahwi mu'ridun, dhe ata të cilët largohen nga çdo fjalë kohët, nga çdo fjalë që është gibet, nga çdo pjesë e fjalëve, nga çdo fjalë që është gënjeshtër, nga çdo fjalë që është shifja e largohen nga çdo fjalë që është keqe. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ ذَكَ شَهْدُوا عَطَاءَ الصَّلَاةِ يَوْمَ الزَّكَاةِ عَطَاءَ الصَّلَاةِ الْمَسْنِينَ وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ ذَكَ شَهْدُوا عَطَاءَ الصَّلَاةِ رُوحَ الْبَدَرِ أَمْرَ الْتِيَتِ إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَرْفَجْ مَبَاسْ مَطَاقِ مَجْرَادَ عَطَاءَ الصَّلَاةِ الْمَسْنِينَ يَتِيرَ رَبْلِشَ e kush kërkon të frim në mënyrat e tjera për është me pjove që ka përmën Allah subhanu ta'ala a i ka më konë për të dënumërve se me rinë të dhohë a thalike se më lajke më në adun a i që kërkon knasi jashtë me pjove ka me qenë prej a ta avisua këtë Allah subhanu ta'ala u lëdhine hun le amanatim u ahdi më rahun dhe ka shvetua ata muslimat të cilët e mon amanetim e dërbesën u lëdhine hun ala salavatim ju hafidun dhe ata të cilët të erur si ti kohë në mozën dhe falë në mozën. Ula i në humë në marikun, që ta që i bërë këtë punë,
كانوا تشتراشوا كيمتور الذين يدخلون الفردوس أتصل تشتراشوا كوي جميل الفردوس هم فيها خالدون أتكلم بشدوه بجدوه Pra këtë e të të cilat Allah subhanu tale ka zbizurë të mu'minun, ajë për besitove që i praktikon të ajë të kam në trashëguet gjenetin Allah, dhe jo për të gjenetet, po gjenetin Firdaus, i cili është gjenetin majnot. Ka thonë Allah subhanu tale ajë cili i përën të bun, ajë kam në trashëguet, Firdaus, Firdausin, qysh me trashëguet, ka thonë disa me gëvëtatorë të rëhonit, Allah subhanu tale nuk e ka kryu asë një njerë për e pesitarë ose për qëforme, gjithë se cilin e që ka kryu Allah, ja ka caktua ati nga një vend gjennet dhe një vend gjennet. Ata të cilët bëhen pesitarë, vendet e ty vend gjennet në të trashikur, ata të cilët e në qëforë. Dhe nusë më allon vendet e tura që kemë gjennet, gjennet kërët e të qëforme, sa to së në kërë njërë fëqejqë. Por sa ato vendet e cilat e kanë qëforë, sa tu në gjennet nëse besur, ata pesë nuk e mos qenë besitor, vendet e aty në gjennet kanë me i trashikur muslimarën, e ne nusë më allon subhanu të tare që në po trashikimtor, të vendeve të gjennet në gjennet që i kanë posa të cilë nuk kanë qenë muslimarën. Atër ata cilat nuk i kanë kryur të pun që i kanë omen allon të ratë dhe shurë me balonë në zjore, ku shikrim të pun ka me mërë pjesën e vetë në gjennet dhe ka me trashikur pjesë e tjera, Në atyme të cilët nuk janë muslimane që kanë hi në gjennet. Dhe komenti dytë kanë në trashëgua Firdausin, janë ata cilët i krymë të punë, Allah subhanu tala ka me ilonë për qëtë mërë që vetë Firdaus e lahada. E përë për tyre që në mozit, fa Allah subhanu tala, wa e ledhinu man, salatin khashku, janë ata cilët në mozit e falë në regu. Dhe bojnë për qëndru e shmeri në mas, për shak se në mozit për folet, nuk duhet më fali shpejtë duke mos u koncentru në temë, as nuk duhet më fali duke u gut namazet, duke mos i krye rukut dhe seshtet, e duke mos në një të jote, duke mos i rezu kroni njërë, e duke hirë namazet u menua për jashtë namazet, por se pegamena njësë të sërë ka thonë hadit njërë më mërë për namazet, qaj sa është i koncentru në namaz. Mërë për namazet qaj sa o përgatit për namaz. Mërë për namazet aj sa është forë, si ku që duhet me falë namazet. Ose se ka njerëz që e falin namazin për përgatitje të namazit nuk fitojnë kurrë. Ose e falin namazin me jot përgatitur nga aspekti shpirtëror, duke mos qenë namazin që bërit Allah subhanahu wa taala, por apo nga një interes tjetër, ose e falin namazin duke mos qenë përgatitur nga aspekti në gjymtyrë në aspekti fizik, e që nuk e lexon Kur'anin namaz si duhet, a nuk i kryen seshtë, kutën seshtë, e kutën ruku, e kutën te jot, nuk e kryen namazin që duhet, Atër Allah subhanu tala tha musliman kemë në shëtua, ata që e besimtar, e që e falim namazin dhe mamë që duhet në regullë. Pastaj, lërgohet për i fjallëve të cilat e në këshia. Lërgohet për i fjallëve të cilat e në kibet, lërgohet për i fjallëve të cilat e në trejnë, lërgohet për i fjallëve të cilat e në shifuna. Nga se për e mene se do të rësëllën një ditë për ditë dhe ka për gjuhën e ti dhe tha, mas shumë ti që i qënë Mas të e përmi shkaku kërësorë përse njerëzit shumit sa e njerëzve që i në gjendëm, shkaku kërësorë është përshak quhës. Përshak se ose flosë atë që në përshë në vërtit, ose shkif me atë e cëra në kërësistën, ose portë në fjallë e për në mërësimës muslimanve, ose gjonat e tjera për të cilat i hinë hakë Allah subhanu tala dhe në këto e të fitur ditë të gjendëm nga Allah. Për të përgjendera në sëpësëm anë hadit në kene, ju minu millahi vë rëfri akhir, a që besën Allah subhanu tala në hadit në kiametit, fejtë për kajrë me të folë mirë, ka unë jasë mërë, posë me se sfolë mirë, mu sfolë heqë. Se ma mirë mësë me folë, se sa me folë atër për të sëmë ke mund të lume. E nëse folë mirë, ke shë përbim të Allah, nëse e heqë, parë për mirë nuk mërë të rinë. Pasaj dhe Allah subhanu tala në shëtua të cilët e opës dhe qatë që kanë pasuni, Për shkak se ata cilët kanë pasuni nuk e hapin se qoftë pasuni aty në kohë bëhet deni për ata ditën e kiametit. Tha Allah subhanahu wa taala ata cilët nuk e hapin se qoftë pasuni në atë ditën e kiametit kemi me fluën zjarrin e xhehenemit e kemi me i hyrë trupat e aty në të cilët nuk kanë mundë se qoftë me djegjen apo me përvimin që është bën zjarrin e xhehenemit e nusë ma Allah subhanahu wa taala të në prej pëjtina. Pasaj ka shëtuat atë e mërë sama e cilin largot për e moralitetit. Largot për e sinos, për shakë se përgjame dhe në sëndan hadit, po për që ka qenë paralel dhe kërështën të jahudit,
io ci attuvo da cante più a quelle lungo 780 ma al centro del sinos a tace cance il parallelo che al posto di parte rotta del giro e che al posto che aver musa da trisa da lei ma se no forse ma fresco che aver attivato in donna se non al centro del sinos e che ho capo se no che ho scelto il professore scopo il professore c'è anche ci attuvo dhe nuk lejohet me pas kontakte vetëm se me gratë dhe të cilat jenë veçanë ose me ato cilat jenë rreshat e luftës e ku shkëkon në aspekte tjera, në drejtime tjera me pas kontakte ai i ka kërru o kufit edhe ajo është me armiqve të Allah subhanu tala dhe është me tërës vetë me rritën dinimin po ashtu të Allah dhe mërën e përtimi përtime që në të lojë, përtime që kemë Allah dhe përtime që kemë dhe njësë përtime që kemë Allah në i batetin dhe Allah të më lëngu nga të loj kufrë dhe shiko, kurse përtime që kemë dhe njësë dhe është do loj amaneti që në besën të kush. Në tjetë ajo që në besën të kush fjallë, e mësë me i tërgu të tjeve, ose tjetë ajo pasuni që në besën me gjuë e tërgu e duhur, ose shkata që tjetë të shka që e mërë në amanet, nëse e mërë amaneti që duhur, ki në gjennet. Edhe më kujtesa për nga mejrati Allah subhanu tala për kote namazin, se ti namazin e folkur në kohën e tina, a e cilin i punën këtë pun, a e kam vijin në gjendet me lejla Allah subhanu tala, a të kam e kam për gjithë morë. Ne nusim Allah subhanu tala që në mëj për besitore, të cilet e falin namazin e largohen nga fjën të kota, a ta të cilet e jokin se qatën të largohen nga mërëtjeti. E nusim Allah në për të atyre cilet e mon amaletin e Allah të amaletin e njërshve, e në mëj për të rashimdhën të gjendetit, wa kur qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum.